Trafikimi i klandestinve drejt Italis është rinjallur në brigjet e vlorës. Gjatë natës është zhvilluar operacioni Bristani, ku në pranga janë vendosur 5 persona. Arestimet janë bërë në vlorë dhe në Tiran, dërsa me styre është edhe një egyptian. 5 trafikantët janë kapur duke transportuar 15 qytetar egyptian, të cilët do të kalohen me egomone në Itali. Nga etimet dhe provat e siguruara ka rezultuar si këta shtetas në bashkëpunime njëri tjetrin, kanë transportuar nga Tirana në qytetin e Vlorës 15 shtetas e duke i transportuar më pas në rrugë dytësore me automjet deri në qytetin e Orikumit, duke vijuar u në këmbë deri në vendin e quajtur Gjiri Bristanit, nga ku dyshoj se do të siguronin kalimin e tyre me mjetë e lundruese drejt Italis kundrejt shpërblimit monetar. Dërko në Librajt, një 33 vjeqar uvun në prangat e policis, pasi duke drejtuar mjetin e ti tip BMW, ka dal nga rruga duke marrë lëndime. Gjithashtu të lënduar kam betur edhe tre shtetat sirian, të cilët 33 vjeqari po ju transportonde në mënyrë klandestine. Të katër të lënduarit janë jashtë rezikut për jetën.